Domethënë që duhet t'i gjejmë dhe ne këta. Ore, po një akullore këta që s'tasin ta sjellin dot? Jo. Hmm? Ç'a do? Një akullore. Me ça? Se ishte një me karamele, me çokollatë, se ishte një shije interesante, nuk e mbaj mend. Kjo që është me kauç? Jo, ishte një kështu me shkop. Jo, me kauç, me kështu me stap. Me shkop. Lexon njëra karamel, po të ketë, po mos të ketë karamel, me kap njërën aty apo pa. Ku të ish? Me mua e ke? Jo, jo, i thashë. Juela. Juela të kërkon Ardo. Të kërkon Stina aty brenda për sy. Ardo, Eldi, Juel. Fol. Juel. Ah, u rekrutua dhe kjo. Jo, ka gjetë diçka, më që ka gjetë diçka s'do të flasi. Ju që s'keni gjetë, do të ta gjeni. Ça gjejmë? Ta, ata s'flasin asnjëri më. Ha? Nuk flet njëri më. Që më gjithë cigare të tjera ta që të rrasë. Të mora... O Dulja! Po. O Dulja! Faleminderit. Nëse ne ne Lorna ja paska hedhur këto të banjës aty në pishinë. Kjo e ka hedhur Angelo. Po? Pra këta të dy nuk flasin as me këta të katërt, ë? Të brendshme, Lorna e hodhi pishinë. Ç'është flasin më po prish ato ç'është. Ka qenë djalë i mirë, po. Ore, fëmijë jemi gjithë ne. Jo, jo. Ka ikur nga mendore. Hash akullore me oxhak ndez. Mm. Tash oxhak me akullore ndez. Me oxhak ndez. Me flluska. Tash akullore me flluska sapuni. Briko yll, një cigare o Iliri më gjen mua gjithmonë edhe po vonoj. Një cigare, hajde ma këtu edhe se më dhanë dhe ata, po të kesh. Lere këtu e marr unë. Lere këtu bith. Ose mbi tavolinë ta marr unë. A të vdes unë për ty, të vdes si nuk më flet, jo dy, jo një, do një o biri, ne. I kërkova dhe unë, po le se... E o mirë, e? Është e jote, është e jote. E o mirë, na, ja. Ja, një ki një unë. A kuptum, a kuptum. Një ki një unë o biri. Quhet, në, në ma qekë më. Na. Shyqyr që erdhët në shtëpi, e? Se ishte shumë e rëndësishme. Se u ndje mungesa juaj. Dy ditë këtu s'kish diell, vetëm shi, vetëm shi, sa iku njëra. Sidomos dhe malit. Sa iku njëra ande, vetëm shi binte këtu. Prit, mos. Nuk doli dielli gjë me qamen. Për Brikenën që na erdhi prapë. A ke ngrënë bukë? Kur duartroket do të thotë që do të arrijnë atje ku. Pasta, do më bësh një pjatë me pasta bi. Jo, jo, po sa prit se sa. Ma bën të mrekullueshme, më të mirë se Do të bësh ti asaj se ti ai të erdhi në shtëpi tani. Një pasta do më bësh me duart e tua dhe ta ha me shumë kënaqësi. Nuk flet akoma. Vazhdi mi bëj ore. Jo. S'le. Të kam dashur dhe të dua, po ti s'më kupton. Eja pra voglushja ime dhe më thuaj po. Na, maj. Ose ma me të mira se nuk po na ndihmojnë ke loja shumë, no. Urdhëro, do e vesh para, urdhëro. Do këtë? Ashtë. Të kam... Si është, si vazhdon konga, plak? Hëna... O brik, po fishe o lodhë. Ka çuar plum tash ky tani. Nuk Të kam dashur dhe të dua. Do ti s'më kupton. Po mos ame ne. Eja pra voglushja ime dhe më thuaj jo. Kush është ai? Kristi. Puthjen vashës, unë ja dhashë se dashuroj. Mirë, si pas kam drejt nuk ishe. Dhe në sytë e saj të katër dashuri kërkoj. Tiro raro ri brik. Si pas kam drejt nuk ishe, mirë ishe, jona. Pas kam drejt mirë. Ti si cigare atë? Kam për të të zëri llavu se s'bën.